Në rjetet sociale ekzistojnë disa fotografi të vjetra të hyrjes së Prishtinës nga Veterniku. Fotografit janë shkrepur mbi 30 vite më parë. Së pari duhet dhënë një sqarim rreth emrit Veternik. Thuhet që rrjedh nga fjala vetar, që nga gjua kroate do të thotë erë, pra një vend që fryen era. Rruga që vjen nga Veterniku në drejtim të qendrës së Prishtinës njihet si një rrugë me pjerësi të madhe dhe dikur ishte shumë e vështirë vozitja në këtë pjesë. Në imazhet e ruajtura shihet rruga me kaldrëm dhe ndërtimet e pakta në atë pjesë dhe një gjelbrim anash kësaj rruge. Sot kjo pjesë është e mbi ndërtuar dhe nuk ka fare gjelbrim.